Sigurisht, unë do doja të përshëndesja të gjithë telespektuesit e televizionit Syri, të cilët edhe vetë televizionit Syri, të cilët është drejtare për informimin real, të vërtet për të gjithë atë që ka ndodhur në Shqipëri. Dhe pikërisht qenia të gjithë grupeve elementare të Partisë Demokratike këtu sot para Parlamentit Evropian, ka një të bëj me një simbolik jashtëzakonisht veçantë për të treguar të gjithë qytetarëve shqiptar, por edhe mbar opinionit të ndërkombëtar, që Shqipëria nuk është ashtu siç përshkruan Edi Rama apo siç përshkruan mediat apo proqeveritare apo të deformimit të realitetit të cilët ndodhin në Shqipëri. Dhe sigurisht po të heqësh një paralele midis Parlamentit Evropian dhe Parlamentit Shqiptar, diferencat janë me shekuj, dohet thoja, nata me ditën, në një errësirë ku është sot në Parlamentin e Shqipëri, me një Parlamentin Evropian këtu, ku është simboli i demokracisë, ku shikon edhe qasjen, edhe të gjithë autoriteteve që janë këtu, që edhe për sigurinë e Parlamentit Evropian, qoftë policisë apo forcat e tjera të sigurisë, ka një diferencë jashtëzakonisht të madhe me një qytetëri, me një sjellje shumë korrekte dhe sigurisht në Shqipëri është krejt e kundërta. Në Shqipëri kemi një polici totalisht të politizuar, kemi një gardë totalisht me një sjellje të dhunshme ndaj deputetëve, ndaj parlamentarëve. Dhe kjo është për të arë keq. Dhe sigurisht sot unë dohet përshëndesja edhe kolegët të cilët janë përvajësia të po realizojnë takime edhe nga dita e diesh që kanë realizuar takime me komisionerë dhe me parlamentarë të Parlamentit Evropian dhe ditën e sotme të cilët janë përsëri në takime aktualisht, por sigurisht edhe gjithë kolegët mi që janë sot këtu dhe cilët po demonstrojmë edhe me treguar që Shqipëria ka zërë ndryshe, Shqipëria nuk është në një moment që do të thoja pa shpresë, sigurisht jemi në një udhkryq, por ky udhkryq do duhet që patjetër në vitin 2025 të marrë në drejtimin e duhur dhe unë nuk e them absolutisht për politik, por do të thosha që shpëtimi i vetëm i Shqipërisë në vitin 2025 do të ishte votimi për opozitën, edhe sigurisht që opozita pavarësisht problemeve, pavarësisht gabimeve të cilët mund kemi bërë, por është diferencë jashtëzakonisht e madhe me pushtetin e sotëm. Nëse qytetarët shqiptar do duan që të kalcifikojnë krimin organizuar, korrupsionin në Shqipëri, këtë mund ta bëjnë, por do ishte fundi tragjik i Shqipërisë dhe biles në një moment kur bëm një bisedë informale me shefin e policisë sigurisë që ishte këtu për sigurinë e mbarvajtjes e parlamentit, po edhe të mbarvajtjes e protestës, sepse dim që nga ora 11 deri në ora 1 është dhënë leja për protestën të cilët do bënin deputetët. Pyetja të cilët më bëri shefi policisë, që ishte civile, po që ishte shefi policisë të Strasburgut, tha: "Sa banor keni qenë ose sa jeni?" I shpjegova që deri në vitin 90 kemi qenë 4 milion banor, ndërsa tani jemi 92 milion banor. Brenda 30 viteve tha, u habit. I thash nuk është habi fare, po ju them që brenda pak viteve të tjera do të zbresim në 1 milion. Edhe ai u habit edhe nuk arrin ta kuptoj, thonë nuk është e vërtetë, s'ka mundësi. Por ja pra që kjo është vërteta, edhe po të kuptosh edhe po të gjykosh, në fund fundit jemi njerëz, në radhë parë përpara se ti je politikan, që do të thotë që do të gjithë do duhet të jetojmë në vendin ton, në tokën ton, në trullin ton, edhe në Shqipërinë ton të dashur. Edhe unë e them edhe përsërim vjen keq atë çka nuk ja bën pushtuesit ndër shekuj Shqipërisë, po ja bën politika dhe Rama dhe Partia Socialiste këto 12 vite në shpopullimin total të shqiptarëve dhe ku të shikosh të rritë të rejat ikin çdo ditë në çdo kontakt në tokat ose në vendet e ndryshme të Europës gjen shqiptar dhe kjo është trishtueshme kur ato nuk e gjen vetë vendin në vendin. Ju garantoj që këto takime janë shumë të rëndësishme dhe do dëshiroja shumë që do të intensifikohen nga ana e opozitës dhe sepse informimi i ndërkombëtarëve është shumë i pakët, madje është dezinformim, sikur Shqipëria është gjithçka një normalitet të një shteti demokratik. Në fakt nuk kemi të bëjmë një shtet demokratik absolutisht, kemi të bëjmë me një shtet autoritar, me një shtet të cilët unë e kam thënë që po instalohet një regjim dhe ky regjim nuk ka ndodhur as për një ditë as për një javë, por ka ndër muaj
luaj edhe vitet të maqërancës socialiste dhe të Zotit Rama, por nëse opozita do jetë qartë në misionin e saj, që do duhet në atë ditë të punoj edhe të formoj ndërkombëtarët dhe do të ketë aksion opozitar në të gjitha format dhe mënyrat, unë jam i bindur që do japi efektin edhe në të gjithë arenën ndërkombëtare. Pavarësisht që disinformimi është jashtëzakonisht i madh, pavarësisht që lobimet janë shumë të mëdha nga maqëranca dhe Zoti Rama, por jam i bindur që një ditë realiteti dhe vërteta do jetë e cilë do triumfoj nga disinformimit e cilët ndosë sot.